Ta prapo themon. Shlyhe shpifuro, shlyhe ordinare po fjallu. Edhe mund ka marrë bluzën tash. Po qa bluzën o cigare, ja po shtabin bluzën, po du marrë bluzën o ma. Kush ka marrë cigare, dhe ma? Pse më shëf mu, s'kam bëku në nëjve cigare. Nuk kam nëva të shof as njeri, kush ka marrë cigare, dhe ma? Si ka përnë e të gjë. Kush ka marrë cigare? Mu s'di gjo farë, dhe ma. Jo, jo, një sekund tash. Ta pyesi, vetëm ta pyesi mirë, ai që më ka kapur cigare. Ta pyesi, jo, e kam seriozisht. Edhe ai që më ka kapur zona, po si ti shumë mirë. Pse ç'a do bësh orën? Jo, thjesht ta pyesi vetëm seriozisht. Ta pyesi vetëm. Po ç'a do bësh po? Nuk e di, jam duke menduar ç'a do bëj. Jam duke ikur aty të mendoj. Deri ku mund të arrish? Si? Nuk e di, nuk e di. Po kush ka marrë cigare, ta pyesi vetëm mirë. Kaq e them. Maxi. Ne, mëse, na futë frikën. Maksimal do të çoj dron. Sa është dobësuar Romeo kur e shoh? Është dobësuar? Është shumë do është dobësuar. Bëni një gjë çojeni dron. Pas ka problem cigare, po s'ka problem. Ja sa shkon me fjet, prishë gjumi, më të prishë gjumi. Hajde u lu këtu, pse do të shkon me fjet? Hajde të shkon me fjet. Sa në mund të vaj pra të besojnë. Liam, me vaj, që ke të qepur të cigare të zemër, sepse nuk po gjeni bluzën. Jo, bërë për Francesca erdhi me fort. Çes që u thu besojnë. U besojnë më të varfra u besojnë. Edhe po shifsha se i kisha lënë aty sipër për bluzën. Do ta japim. Po si ndihem un kur fal ake po sipër krevatit? Jo pra se un kam krevat dop jo më zemra, s'është aty. E ke te krevati lidit aty. Okej. Shifte krevati lidit. Po pse do e veshësh sonte? E du për ta vesh nesër. Shifte krevati lidit. Nesër për të bë. Dej. Ku e ke pas, ku e ke pas çantën? Është zonë me krevati lidit. Krevati lidit. Shko shifte çes. Shko shifte. Dejt, se ta kam lënë me dorën tim aty. Mos gjen ai kosat dhe cigaret. Sa e kam gacmuar shpar Liamin, thashë disa sa meshku e ndrojnë Rozalatin te ti dashkë me bodet me Rozalat, vin te ky kim bu. Rozalati do të shkojmë shumë. Edhe Liamin e ndroi shumë femra Francesco. Aha. Ashtu dhe. Roza është prononcuar puthjen e parë publike e ka dhënë këtu me mua në Big Brother. Puthjen e parë në Big Brother e ka dhënë. Ai në fakt, Rike Roçi ka tradhtuar me Katin me këto buzë të këto. Rike. Mos harroni. Se di por. Gjë ja u hap. Po takë. E morëm me shuqe sot. Kemi bërë gjona në këshpi, kemi harruar. Le që kishim ndodhi i vakit, morëm telefon. Morëm telefon, kishe telefonin. I ka më njësë atje. Jeni gronë. Jeni gronë. Basi u, basi Sa të temi të për, sa të kaloj, që të meritoni, asë nuk pego, si në mërë! E di sot, e di sot të më gjesë, do të në më tremë sot të më gjesë, edhe la baterit të kom të mija. Tjetër e herë, njerë që të mësojmë, mos i lirë gjërë të këtë poshtë. Unë të ashtë i shtikti vinë se zotë i shimbat, se afrojt që me më tremë, u mi kohë për të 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 Jo, tapa telefonit dhe thasht, që se jem se më të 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 që darkën to të hamë vonë, dhe ti më the që do gatuaj darkë për të gjithë dhe do le dy pjata për ne të dy. Po, shu thasht, po sve, kisha më bërë plan me rjole me gatuaj. E shu jam përgjish në telefon? Kisha më bërë plan me rjole me gatuaj, po kjo thasht po e Si mund ti thua shërozës që do gatuaj për gjithë dhe do le pjatë për të edhin që ofendimi është? Do le pjatë, dy pjata për ne të dy që të ofendimi është? Po kishë të ishtë, do anë veç. Po që ofendimi që duhet gatuaj të vetëm Do të ashtë që të bje roza me mund dhejta, më të kuj ke halën ti. Këtë drejtë, Arjola. Këtë drejtë. Jo, jo, po me që po bëj po gjithë po bëj dhe po i sa mirë që kam shoqet dhe më hapin sytë. A do vesh këtu? A nuk i di apo? Sa budallaje, si e nuk di. Ça tha, ça tha? Presim deri te shtunën dhe e bëm mas të shtunës drejtë. Që domethënë mos del ti ose mos del ai. Po ti jaj që më i gjë plus ik hat. Hat. Unë jam shumë ofenduar. Edhe unë ndjej që ti je E thona nga e bëra, jam një det larë. Tëra, është një deti tëra. Erdi në mëgjes. Aha, nuk e për të flejtë sonte. Roza, Jola, erdi budalaj në mëgjes. Dhe vjen për të traumur të këtë jetërit. O, zotë i shimadhe. Dhe vjen dhe mi le baterit të komët. Unë nuk imi.
Dhe ndërkohë që ka qenë të ardhme më tre më mëngjes, mu zotin çojnë që të kthehem nga krau tjetër. Edhe bie më. Ishte gjithë baterinë dije. Po hajde gjej kush janë mos të. Unë isha pa bateri, kishte bën lëm shkura e parë. Po ç'a bë? Kutit të baterive? Kurit, kut, po kur vjen, kur vjen me bateri të tërë. A gjigat, e shof se, e shof shu. Mjesto, dhe shtu. A, më gjigatit, ikë se i ndrejve, jo t'i ndrejve, ikë më gjigatit. Pa, pa, e ja hudha në top, u ktheva dhe nga kraut tjetër, e dhe shqo bogu, të është edhe u ktheva, e erdi dhe shqe, pa që shqe, mu mi hiko, ku e ke atë, tha, për këtë të të ndroj u, e vetër e janë zore, është e bëzikë. Vjen, flet, flet, bë mua betë, së se je dhe aqë për të qeshu me thonë drejtën, të duket vetja. Pa ikë ma Frances, pa zonë në ikë ti. Kush po fletë me ti? Ke sens humori ti për ikë, pa zonë. Kam humor anglez. Të vjeni na ty, qëfaj kam unë? Po ti prapë thu Frances, Frances, Frances. Për dhe sa rrime meritonin, kuptoj që s'ke humor. Po ta për cigare. Në meritonin, mos më nga cimë. Okej, flasim për diçka tjetër. Që doj zhiri Lian. Lian! Qaka? Hajde! Hajde gjithëm. Ajo? Si gjetur është? Sigur nga ka ngejnë ndërë. Kjo e të mamë. Kjo është aji që... O, babi. Snuk. Gratë, gratë. Gratë, gratë. Sa pak quna jeni. Gratë, këta e kam një këtë cigaret, o, babi. Ishte me imi. Tani, ullu i ndëruar. Qa nga duja fillojnë quna? Po të të njofim pak më mirë. Përse i e ndarë nga e dashura e fundit? Hajde, ullu. Nice question. A, su ka të regu Liami që... Me thonë drejtë nga qeni pjesë gjelozie. Nga kush? Nga Ana, asaj, si fillim. Ka të regu një herë se sa seksi ishte, mos e marke thonë. Me thonë drejtë në gocë, ata që optika, gjërë nga pamja jashme, nuk do thotë asgjë, edhe atë e nga mësuar në kohën. Sepse çdo gjë që është e bukur duhet ishte modeli, ishte super yll. E ftova të flasi, kështu që do flasi Lia. Kur jeton me një person, bëhet jeta e përditshme. Pse e traktove? Jo, edhe kjo mund kishte qenë një pjesë që ajo mendonte. Çaj. Ajo mendonte, por unë se kam traktuar atë fjalë. Ajo ka qenë shala më kaq. Unë isha i vogël para asaj, ishte gjithë ditën e iku nga shtëpia. Po pse? Punon të San Paris, San Milano. Modeli. Milano. Aha. E vërë tje pas të pas për CV. Edhe unë ka pas atë fazën time, Belgjik, Berlin, Luxemburg, Holland. E ke pas e shkëqe. Edhe u bo gjelozë e kodë, do më thonë. Edhe e ka pa i ditë me telefon dorë. Me telefonin tonë? Telefonin tim. Suki, suki. Me shku femra në atë pikë, me kap telefonin. Do thotë që... Që filloj historia që unë... Pas ke qeni prapë. Digjot është i prapë, s'ka të befarë me prapësi, në fakt, në kërështë të gëndi me punë. Ti bësi i pafajshëm, që që... Qa jetë? Në fakt, jo, jo, dhe të që mishë e prapë. Në fakt, kush më më kam i batë. Në fakt, dhe është i sojtë, është i si me... Telefoni është diçka private. Në fakt, në fakt, më më kam i batë. Qa gjithin telefon? Se kam të ratu asirë, tha. Në përre e kam të thasë, se kam të ratu asirë. Dhe ta një dojë që ke kap matë. Sinqerisht, nuk e kam të ratu atë femër, se nuk ja vlenë të ta shofë, të shifë një këshu. Êshtë super, super një. Super një. Aha, aha, aha. O, Liam, këto futja kuj dush. Prit një gjimë edhe të regoje, për jo këshu. Lëpëtit që e shakë të dhe. Që që boni, a bori këshu. Nuk pinu jo, dhe. Të regoje të shirë. E kështë e kam qeshme me të një ashtë nga të janë. Se ti të partë në këti gjusë historia. Ma ke të vëndë, në stërmoj të redinu jo. Deri ta një e ke të regoje. Ore, Francesca, nuk të vëndë dushim asë gjithë që fu. Ne të vëndë dushim. Unë supozoj që njëzit kur flasim me mu janë të sinqerë. Nëse gënjejnë, gënjejnë për vetës, gënjejnë. Bravo, Francesca, ajo është. Por ne jemi skeptik të kjo historie. Unë e besoj. Nuk po mjepe të fjallë. Ne jemi skeptik të kjo historie. Që si kalamajas që ishim komentojnë, por ne nuk të pengojnë. Ideja ka shqipse. Si që nga foli jam. Se bësi që nga fse të të shqipse. Ideja është këtu që...
Unë kapa me telefon dorë dhe merdi në atë moment merdi se unë. Edhe për kaq që gjoj kënë dojë dhe super shalë. Këtë super shalë. Prit për burë. Hajde, qa gjithë. E thashë, o, në mi më merë, e thashë, do me pa telefon. Ti kisha arru që kisha majtë video të të. Jo, jo, më shive, merë, e thashë, pa, a ma hep telefonin të atë, a ty më lojë të atë. Pat pas ka komentim brapas telefonit tënd. Edhe ma boni. Edhe ma boni. Jo, tha telefoni ti je. Ah, la jun apo ti tash na merr ti me majë dy ditë thash. Se ke majë me orë tëra, po mbaj dy ditë. Se kam problem. Në stil mua tëndin. Po, po. Aty pastaj. Aty dyshove ti. Ajo shal nuk e minimizoi. Mos dhënien e telefonit. Kjo është një nga historitë që është shkurt faqes. Nuk shkon as një femër të të kontrolloj telefonin, nëse intuita e vetë nuk e shtyn diçka. Tashi mund ta ketë shtyr diçka, po ka mënyra salati. Mënyra. Ulet tavolinë dhe i thua, thuaj, un sa do të kontrolloj telefonin. Tipsi, ishte parfum tjetër, flokët i kishe kshu erdhën në shtëpi. Janë gjëra. Si shkoi në shtëpi shumë lëm. A shumë vetëm po të veshëm au ka. Tani pyetja ime është Ratove ti apo ajo ty? As duke marr vesh asnjëherë. Dy palë. Si është në xhorri jashtë? Pas ka tradhtu. E pas ke tradhtu? Po e po. Por? Jo, jo. Mora vesh e ka bër dha jo. Jam kshu është i ndershëm kë nuk. Okej. Dhe i ul duke. S'ka lidhje fare. Nuk bëj shqyrash. Vetëm striptiz. Kam një pyetje. Po, dy pyetje rrotë. Franci, nuk e di ajo në informacion në DNA të kësaj pyetje që dua ti bëj. E ke tradhtuar këtë modelin sepse për shkak të ditëve të tëra pa u parë, sepse ajo jo në Paris, jo në Kthej, jo në Andej, dhe ti jo në Luksemburg, jo në Kthej, jo në Andej, në mund të ketë ndodhë tradhtia? Se besoj pra, po kjo nuk u zgjidh. Se beson. Por ku apo jo? E lam, jo, jo. Mos po pyes për dikë tjetër, e beson apo jo? Po pyes për ty. Jo, jo. Unë mendoj që Liami ka patur dyshime tek ajo se duke qenë një model edhe në kontakt me shumë persona. Mund të ishte diçka. Momenti më filloi dyshimi nga telefoni. Edhe a nuk u futën në skem Big Brother shpejt shpejt me. Se beson. Po na morën, do kishim dalë. Se shkoi atje mi mor cigaret.